Muslimanët në të gjithë botën sot festojnë festën e Fitr Bajramit. Kjo festë e shenjtë për muslimanët vjen pas muajit të Ramazanit, një prej 5 shtyllave të Islamit ku besimtarët agjëruan, duke ju përkushtuar më shumë adhurimit dhe devotshmërisë ndaj krijuesit të tyre, Zotit. Fitr Bajrami është festa e cila bëhet pas mbarimit të muajit të Ramazanit. Emri Fitr Bajram vjen nga fakti se muslimanët para ditës së Bajramit shpërndajnë lëmosh, solidarizohen me të varfrit dhe kështu në këtë mënyrë festojnë së bashku këtë fest. Festa e Bajramit manifestohet duke falur namazin e Bajramit. Namazi i Bajramit është obligimi devotshëm për çdo musliman. E ndërkohë që në këtë ditë rëndësishme për besimtarët musliman nuk kanë munguar as urimet e shumta për më shumë paqe, mëshirë dhe begati. Gëzuar, të jetë sa më mirë jeta. Gëzuar e për shumë vite Bajramit. Gëzuar e për shumë vjetë për gjithë Bajramit. Qetësi, harmoni familjare. Ta kalojnë gëzuar dhe viti tjetër që do vit, jetë më i mbarë se ky që kalojnë. Jetë gjendja më mirë akoma, se ne vim nga Italia. Këtë i referojnë, gjendjes ekonomike? E gjitha, në përgjithësi. Ju uroj gjithë mirat gjithë shqiptarve ku do që tjenë. Për gjithë shqiptarët si brenda Shqipëris edhe jashtë. Qoftë ky vit i marë për gjithë.